Një infermiere nga popullsia indigjene ishte personi i parë që u vaksinua në shtetin brazilian të Amazonas. Doza erdhi nga kompania kineze Sinovac. Testet në Brazil zbuluan se vaksina e saj ishte 78% efikase në parandalimin e rasteve COVID-19 me rrezikshmëri për jetën dhe gati 50% efikase në përgjithësi. Jo keq, thot mikrobiologja e Universitetit të São Paulo, Natalia Pasternak. Nós temos uma boa vacina. Ne kemi një vaksinë të mirë. Nuk është vaksina më e mirë në botë, nuk është vaksina e përsosur, por është një vaksinë e mirë. Por rezultatet e testeve nga vende të tjera nuk përputhen me këto shifra. Të dhënat e hershme në Turqi tregojnë 91% efikasitet. Në Indonezi ishte 65%. Efikasiteti aktual i vaksinës është një mister, sepse Sinovac nuk ka publikuar rezultatet e provës klinike. Kjo është shqetësuese, thot profesori i sëmundjeve infektive nga Universiteti Vanderbilt, William Schaffner. There's an old saying in clinical research. Ekziston një thënie e vjetër në punën kërkimore klinike: tek Zoti kemi besim, të gjithë të tjerët duhet japin të dhënat. Dhe sigurisht që do të dëshironin të shihnim të dhënat. Një tjetër kompani kineze, Sinopharm, thot se vaksina e saj është 79% efektive, por as ajo nuk ka publikuar të dhënat e saj. Sidoqoftë, disa vende po i mirëpresin vaksinat kineze, pjesërisht sepse shumica e vaksinave të tjera janë marrë nga vendet më të pasura. Instituti Butantan i Brazilit testoi vaksinën Sinovac. Drejtori Dimas Kovas thotë se bashkëpunimi me kompaninë kineze ishte veprimi i duhur. Porque se isso não tivesse acontecido, nëse nuk do i kishim bler, nuk do të kishim miliona doza në rafte gati për t'u përdorur. Të dyja vaksinat kineze janë prodhuar duke përdorur teknika që ekzistojnë për dekada. Vaksinat e gripit prodhohen në të njëjtën mënyrë, por kjo nuk garanton se ato janë të sigurta dhe efektive për të gjithë, thot profesor Schaffner. We're sure they are effective to some degree. Ne jemi të sigurt që ato janë efektive në një farmase, por do të dëshironim të dinim shumë më tepër se sa efektive janë saktësisht, veçanërisht tek pacientët e moshuar që padyshim janë personat që do të preken më rënd. Something that we'd like to know a great deal more about. Vaksinat nga kompanitë farmaceutike Moderna dhe Pfizer-BioNTech duke të jenë më efektive se ato kineze, por këto vaksina duhet të mbajnë në temperatura tepër të ulta. Kjo i bën ato të vështira për të shpërndarë në shumë pjesë të botës, vren ekspert i vaksinave në Universitetin Johns Hopkins, William Moss. They're not the ideal vaccine. Ato nuk janë vaksina ideale, në veçanti për shumë vende me të ardhurat të ulta dhe të mesme. Vaksinat kineze janë të qëndrueshme në temperatura normale frigoriferike, po kështu është edhe vaksina Sputnik 5 e Rusisë, ashtu si kompanitë kineze, prodhuesit rus janë kritikuar për shpërndarjen e vaksinës pa publikuar rezultatet e testit. Por të martën ata botuan një studim në revistën mjekësore The Lancet, që tregon se ishte më shumë se 91% efikase. Kjo e vendos atë në nivelin e lartë, thot zoti Moss. This is what we wanted to see. Këtë do të donim të shihnim. Mendoj se këto janë të dhëna vërtet inkurajuese dhe është me të vërtet mirë për botën të ketë një tjetër vaksinë. Lajme të mirëpritura në Argentinë, Hungari dhe Gjetk, ku po injektohet tashmë vaksina Sputnik 5.